E që ki musliman edhe që kjo muslimane të cilët kthehen tek Allahu Azza wa Jall tash, këta duhet do e mos me ditë se çka e ka obligim me mësu e çka nuk duhet me mësu pa tjetër do e mos. Në çka është i arsyetuar mos me ditë e në çka nuk është i arsyetuar. Nuk po flas këtu për dietarët dhe për hoxhallarët, për të cilët nuk arsyetohen për disa gjëra, për të cilët arsyetohet xhamati dhe masa e gjerë. Të cilët i kanë obligim disa gjëra me i ditë, që xhamati nuk i ka obligim me i ditë. Amo masa e gjerë, muslimani dhe muslimanet e cila kthehet tek Allahu Azza wa Jall, muslimani i cili kthehet tek Allahu Azza wa Jall, çka duhet do e mos me mësu? Besimi në emrat dhe cilësitë e Allahut Azza wa Jall sipas metodologjisë e Ehlu Sunna wal Jamaa, duke mos e përngjasu Allahun Azza wa Jall dhe cilësitë e Allahut Azza wa Jall me dikë prej krijesave të tij, duke mos i dhënë formë Allahut dhe cilësive të tij, duke mos i mohu ato cilësi. Kjo është shumë me rëndësi. Edhe këtë ma vonë do ta shpjegoj pak ma hollësisht. Dhe duke mos i dhënë kuptim të gabushëm. Talibul ilmi faridatun ala kulli muslim. Thot pejgamberi alayhi salatu wassalam, këtë hadith Imam Suyuti thot se hadith është autentik dhe shënon Ibn Majah në sunenin e tij. Kërkimi i dijes është obligim për çdo musliman. Kur përmendet fjala musliman, këtu hyn, çka hyn? Hyn femra dhe mashkulli. Hyn muslimani dhe muslimanja. Ky person duhet me pas parasysh lajmin e gëzueshëm, këtë myshde të madhe se Allahu Azza wa Jall me bujarin, me mëshirën e tij, çdo vepër të keqe që e ka bo ma herët, çdo mëkat që e ka bo, qoftë ai i madh apo i vogël, Allahu subhanahu wa taala ja shëndron në të mirë. Sepse Allahu Jalla Jalalu neve në Kur'an na thot kështu, ndëgjoni mirë, këtu del pa mëshira, bujaria e Allahut Azza wa Jall. Duhet do e mos me njoft Allahun se vetëm Allahu Jalla Jalalu është krijues, se vetëm Allahu është furnizues i krejt krijesave, gjithë krijesave, se vetëm Allahu është sundues dhe mirëmbajtës i universit. Do e mos duhet me njoft të drejtën e Allahut Azza wa Jall në adhurim, se çdo adhurim, çdo ibadet, çdo lloj ibadetit i takon vetëm Allahut subhanahu wa taala dhe nuk na lejohet me ja kushtu këtë përveç se Allahut subhanahu wa taala. E këtu padyshim e para, urdhri më i madh pas shahadetit, namazi. Duhet me mësu namazin, nuk kemi arsyetim këtu. Detajet, meselet, mendimet e ndryshme të dietarëve këtu i njohin dietarë dhe hoxhallarët. Amo namazin, çish falet namazi? Këto duhet me mësu çdo musliman dhe çdo muslimane, i cili kthehet tek Allahu Azza wa Jall. E këtu kur flasim për namazin, çka duhet me ditë për namazin? Duhet me ditë pastërtinë, duhet me ditë abdestin, guslin, rregullat, dispozitat që lidhen me to. Edhe nuk bën me qenë neglizhent këtu, nuk bën me anashkalu këtu, edhe nuk bën me mendu sepse ky mendim është intrig prej shejtanit, sepse hajtë se këtu i për hoxhallarët janë. Hoxhallarët i mësojnë këtu. Jo, ti duhesh me mësu. Edhe ai që ka kapacitet, mundësi, duhet patjetër do e mos. E nuk bën me toleru vetën vitet të tëra në islam, në praktikimin e namazit, edhe mos me ditë pastaj mesele të thjeshta të abdesit e të namazit e të guslit. Në çështje të dunjas, po bëhemi ekspertat mëdhaj. Specialistat e vërtet. Ndërsa,
kur bëhet fjalë për fenë tënde, e cila është shpëtim për ty në këtë dunja edhe në ahiret. Edhe në ahiret, atëherë këtu shumë njerëz neglizhent, për tac maksimum, priton, edhe nuk mëson. Falëndërimet dhe lavdrimet I takojnë Allahut subhanahu wa ta'ala, atë të vetmin e falëndërojmë, vetëm prej Tij falje, ndihmë, udhëzim kërkojmë, atë të cilin e udhëzon Allahu nuk ka kush që e devion, ndërsa atë të cilin e devion Allahu nuk ka kush që e udhëzon. Dëshmojmë se nuk ka Zot I cili e meriton adhurimin përveç Allahut subhanahu wa ta'ala, dhe dëshmojmë se Muhammedi sallallahu alaihi wasallam është rob dhe I dërguar I Allahut, paqja, mëshira, bekimet e Allahut qofshin mbi të, mbi familjen e tij të ndershme dhe shokët e tij fisnik. Çdo musliman dhe muslimane, çdo kush I cili e arrit mirësinë dhe begatin prej Allahut subhanahu wa ta'ala, padyshim se prej Allahut azza wa jall mirësinë më të madhe që ekziston, që ke mundësi me arrit, është padyshim kthimi tek rruga e Allahut subhanahu wa ta'ala, është pendimi I sinqert. Çdo kush I cili arrit këtë privilegj me mirësinë dhe begatin e Allahut, ky person fillimisht duhet me falëndëru Allahun azza wa jall. Ky person duhet me lutë Allahun xhelle xhelalu, me forcu Allahun në këtë rrugë, me rujt nga devijimi. Ky person duhet me pas parasysh lajmin e gëzueshëm, këtë myshde të madhe se Allahu azza wa jall me bujarin, me mëshirën e tij, çdo vepër të keqe që e ka bo më herët, çdo mëkat që e ka bo, qoftë ai I madh apo I vogël, Allahu subhanahu wa ta'ala ja shëndron në të mirë. Sepse Allahu xhelle xhelalu neve në Kur'an na thot kështu, ndëgjoni mirë, këtu del pa mëshira, bujaria e Allahut azza wa jall. Illa man taba wa amana, illa man taba wa amana وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما. Përveç se ata të cilët pendohen, dëgjoni mirë, pendohen dhe besojnë dhe bën vepra të mira. I ka kombinu dhe bën vepra të mira. Këtyre Allahu ja shëndron veprat e këqija në të mira, thot Allahu azza wa jall. Jo vetëm ja fal, po ja shëndron në të mira. Dhe Allahu azza wa jall është falës, Allahu azza wa jall është wa kana Allahu ghafuran rahima, është mëshirues. E që ki musliman edhe që kjo muslimane të cilët kthehen tek Allahu azza wa jall tash, këta duhet do e mos me ditë se çka e ka obligim me mësu e çka nuk duhet me mësu patjetër do e mos. Në çka është I arsyetuar mos me ditë e në çka nuk është I arsyetuar. Nuk po flas këtu për dietarët dhe për hoxhallarët, për të cilët nuk arsyetohen për disa gjëra, për të cilët arsyetohet xhamati dhe masa e gjerë, të cilët I kanë obligim disa gjëra me I ditë, që xhamati nuk I ka obligim me I ditë. Amo masa e gjerë, muslimani dhe muslimanet e cila kthehet tek Allahu azza wa jall, muslimani I cili kthehet tek Allahu azza wa jall, çka duhet do e mos me mësu. Këtu vllazni shkurtimisht po mundona me I përmbledh çka kanë cek dietarët, edhe këtu duhet me pas kujdes. Sepse qysh e ceka nuk ki
Arsye tim mos me dit këtë, mos me mësu këtë. E para që duhet me njoft muslimani, që duhet me mësu muslimani, të cilën e ka obligim me ditë edhe me mësu. Kanë thonë djetarët, parimi i parë, ndëgjoni mirë të parime, parimi i parë është me ju sahihu bihi aqidetehu. Atë me të cilën e përmirëson besimin e tij. E këtu çka hyn këtu? Këtu pa dyshim hyn njohja Allahut Azza wa Jall, njohja e shtyllave të imanit, besimi në Allahun, besimi në engjëjt e Allahut Azza wa Jall, besimi në pejgamberët e Allahut, besimi në librat e shpallura, besimi në ditën e gjykimit, besimi në ringjalljen. Nëse njërin prej këtyre nuk e beson, ky person del prej fesë Allahut Azza wa Jall. Sepse këto shtylla të imanit janë të ndërlidhura dhe nuk ka askush arsyetim mos me mësu këto. Duhet do e mos me njoft Allahun se vetëm Allahu Gjelle Gjelalu është krijues, se vetëm Allahu është furnizues i krejt krijesave, i gjithë krijesave. Se vetëm Allahu është sundues dhe mirëmbajtës i universit. Do e mos duhet me njoft të drejtën e Allahut Azza wa Jall në adhurim, se çdo adhurim, çdo ibadet, çdo lloj ibadetit i takon vetëm Allahut subhanahu wa taala dhe nuk na lejohet mja kushtu këtë përveç se Allahut subhanahu wa taala. Adhurim në ibadet, çdo kompetencë të cilën e ka vetëm Allahu Azza wa Jall nuk na lejohet me kërku vetëm prej Allahut subhanahu wa taala. Dhe e treta këtu tek besimi në Allahun Azza wa Jall, besimi në emrat dhe cilësitë e Allahut Azza wa Jall sipas metodologjisë e Ehlus Sunna wal Jamaa, duke mos e përngjasu Allahun Azza wa Jall dhe cilësitë e Allahut Azza wa Jall me dikë prej krijesave të tij, duke mos i dhënë formë Allahut dhe cilësive të tij, duke mos i mohu ato cilësi. Kjo është shumë me rëndësi. Edhe këtë ma vonë do ta shpjegoj pak ma hollësisht. Dhe duke mos i dhën kuptim të gabushëm, pa alegori, ashtu që e kanë kuptu sahabët e pejgamberit alayhis salatu wassalam, ashtu që na ka shpjegu pejgamberi, ashtu që e kanë kuptu sahabët. Do e mos duhet të kthehemi te këto, të referohemi te kuptimi i sahabëve. Fa in amanu bimithli ma amantum bihi faqad ihtadaw. Nëse ata besojnë ashtu që besoni ju, fjala është për sahabët, atëherë janë të udhëzuar. Kjo është e para, çka e përmirëson akiden, besimin e tij. Këto gjëra duhet të mësu çdo musliman dhe çdo muslimane. Pastaj kanë dhënë dietar parimi i dytë, morën mend, parimi i dytë. Ma yusahhihu bihi ibadatuhu, atë me të cilën e përmirëson ibadetin, adhurimet praktike. E këtu pa dyshim e para, urdhri më i madh pas shahadetit, namazi. Duhet me mësu namazin, nuk kemi arsyetim këtu. Detajet, meselet, mendimet e ndryshme të dietarëve këtu i njohin dietarë dhe hoxhallarët. Amo namazin, çish falet namazi? Këto duhet me mësu çdo musliman dhe çdo muslimane, i cili kthehet tek Allahu Azza wa Jall. E këtu kur flasim për namazin, çka duhet me ditë për namazin? Duhet me ditë pastërtin, duhet me ditë abdestin, guslin, rregullat, dispozitat që lidhen me to. Pastaj zeqatin, ai i cili e ka obligim zeqatin, duhet me mësu rregullat, dispozitat e zeqatit. Apo? Ai i cili e ka obligim me agjëru, duhet me mësu rregullat e agjërimit, atë që e prish agjërimin edhe atë që nuk e prish agjërimin. Ai i cili e ka obligim me shku në haxh, se jo çdo kush e ka obligim me shku në haxh, apo? Ai i cili e ka obligim,
Sepse ai cili është i smut e nuk i ka mjetet financiare, ai nuk duhet me shku në haxh. Ama ai cili e ka obligim, ai duhet me mësu rregullat dhe dispozitat e haxhit. Edhe nuk bon me qenë negligent këtu, nuk bon me janë ashkalu këtu, edhe nuk bon me mendu sepse ky mendim është intrig prej shejtanit, sepse hajtë se këtu i për hoxhallartë janë. Hoxhallartë i mësojnë këtu. Jo, ti duhesh me mësu. Edhe ai që ka kapacitet, mundësi, duhet patjetër do e mos. Padyshim se disa gjëra duhet vetëm hoxhallartë me mësu edhe dietarët. Aty janë të arsyetuar xhamati, ama çto çapo i ceki çtash, çapo i shpjegoj çtash, këtu duhet çdo musliman dhe çdo muslimani i cili kthehet tek Allahu subhanahu wa taala. Dhe e treta kanë thënë dietarët, ajo e cila i përket muslimanit në jetën e tij të përditshme, me të cilën e fiton pasurinë, punën e tij. Ai i cili për shembull këtu merret me tregti, ai i cili merret me tregti duhet me mësu rregullat dhe dispozitat në tregti. Duhet me ditë cilët transaksione lejohet, e cilët nuk lejohen. Çka i lejohet me shit, çka nuk i lejohet me shit. Me pas kujdes mos me ra në kamat. Mos me hyn kamat. Ai i cili martohet, duhet me mësu dispozitat e martesës. Ai i cili do mundojt, ai i cili do më shkorzu, duhet me mësu rregullat, dispozitat e shkorzimit. Domethënë me çdo gjë me të cilën ballafaqohesh ti, ki përgjegjësi dhe duhesh me mësu. Edhe nuk ki arsye ti mos me mësu. Talibul ilmi faridatun ala kulli muslim, thot pejgamberi alayhi salatu wasalam. Këtë hadith Imam Suyuti thot se hadith është autentik dhe shënon Ibn Majah në sunenin e tij. Kërkimi i dijes është obligim për çdo musliman. Kur përmendet fjala musliman, këtu çka hyn? Hyn femra dhe mashkulli. Hyn muslimani dhe muslimania. Ama që kjo farida, farz, obligim me mësu, që tu i tash i cekëm, i shpjegum, që tu do të me mësu. Pa tjetër, e nuk bon me toleru vetën vitet të tëra në islam, në praktikimin e namazit, edhe mos me dit pastaj mesele të thjeshta të abdesit e të namazit e të guslit. Në çështje të dunjas, po bomi ekspertat mëdhaj. Specialistat e vërtet. Ndërsa, kur bëhet fjalë për fenë tonë, e cila është shpëtim për ty në këtë dunja, edhe në ahiret. Edhe në ahiret, atëherë këtu, shumë njerëz negligent, për tac maksimum, priton, edhe nuk mëson. Nuk po muj me lexu se shumë shpejt pulodhna, thot, shumë shpejt pulodhna. Po mirë be tash i ki këta mundësit. Krejta mundësit i ki, nëse s'mund me lexu që po thua dhe pse mujtësh, veç dush me i pas parasysh gjitha rregullat caktume, atëherë i ki ligjeratat, i ki dietartë, i ki hoxhallartë. E ki mundësi me shku te hoxha vet personalisht me shku edhe me mësu namazin. Nuk është çështje lehtë, nuk është çështje që lejohet me pas anashkalim këtu, me i kushtu anashkalim, ose me neglizhu, sepse keni ndëgjuar ndoshta për Hudhaifa ibn al-Yaman, sahabiu i nderuar i cili e pa një person, që ishte duke u fal. Edhe Hudhaifa po e shikon edhe po falet shumë shpejt, duke mos i pas parasysh rregullat qysh duhet, që në ka mësu pejgamberi Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Edhe Hudhaifa ibn al-Yaman po i thot, që sa ti e fal këtë namaz në këtë formë? Po i thot që 60 vite. I thot që 60 vite, tha, nuk je fal. Edhe nëse vdes në këtë mënyrë, nëse vdes në këtë milet, nuk ke vdek në miletin e Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Tash kjo është përsi që shu duket dikujt. Kjo nuk është ashpërsi, po kjo është mësim që në ka mësu pejgamberi Muhammed sallallahu alaihi wasallam. E keni ndëgju rastin, e dini rastin aq personi që jeni në xhamin e pejgamberit alaihi salatu wasalam, edhe që e fali namazin, kur erdhi pejgamberi alaihi salatu wasalam, kur i dha selam, pejgamberi alaihi salatu wasalam çka i tha? I tha, irji' fa salli fa innaka lam tusalli. Kthehu, falu sepse ti nuk je fal.
Herën e dytë, e njëjtën gjë, kthehu falu sepse ti nuk je fal. Herën e tretë kur fal, njëjtën gjë. Pastaj i tha ja Rasulullah, tha mëson sepse unë nuk di më mirë më fal. E pastaj pejgamberi alayhi salatu wasalam ja nisi ja tregoi prej në fillim, prej selamit, prej tekbirit fillestar, e deri tek selami, edhe i tregoj se pas çdo rukus, edhe pas çdo sejdë duhet me u qetësu. Prandaj edhe dietarët e kanë marrë se është shtyllë e namazit, është qetësia në namaz. Edhe këtu tek i personi i cili u fal keq, dietarët kanë thonë kreti ka bën rregull, krejt mirë i ka pas. Vetëm se një gjë se ka pas mirë. Se ka pas mirë se është fal shpejt, shpejtësinë e ka pas gabim. Shpejtësinë e ka pas gabim. Mos me u gut. Po me u qetësu, sidomos në ruku edhe në sejdë. Prandaj këto gjëra duhet patjetër do e mos muslimani me i pas parasysh, që del fitimtar në këtë botë edhe në ahiret. وأقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك فاستغفروه يغفر لكم